Rozafate sjell intervistën e një gruaje që me simdhënien e ka shndruar në një mision jete. Një grua e cila arsimimin e ka si gjaku në deje dhe historiku i familjes së saj është një dëshmi se si geni nuk na braktis asnjëherë. Minerva Bërdica është e para grua që në Shkodër guxoi të hapte një shkollë private, duke u mbështetur tek familja, pasioni dhe përkushtimi i saj. Formim mes mungesës së financave, vendosja në zona të thella, mungesa hapësirës dhe sfilitjet për të siguruar punësim definitiv e deri tek mësimdhënia në kushte shtëpie në vitin e errët 1997. Një intervistë e cila përmbledh profilin e një mësueseje, e cila dhe në moshën 64 vjeçare nuk heq dorë nga qëndrimi me nxënësit dhe mësimdhënia. Rrjedhi nga një familje me tradita arsimdashëse, që nga gjyshi nga nana, nga familja Dizdari që ka nxjerrë mësuesa plot, kurse nga baba jam nga familja Agolli. Lindur edhe rritur në Shkodër, lindur në vitin 1954. Shkollën fillore e kam fillu në shkollën e muzikës. Ishte klasa e parë, kur u hap shkolla e muzikës për herë të parë, pra që filloi mësimin në atë shkollë, dhe kam qenë nxënësja e parë e asaj shkolle. Pastaj mos i marrova 8 vjeçaren, në 68-ën, hyra në shkollën pedagogjike Shena Zejuka, që përgatiste mësuesa për ciklin e ulët të shkollës fillore. Aty ishte pothuajse dëshira ime, por edhe shtysa e gjyshit dhe e prindërve. Nuk u ndodhe rastësisht në arsim? Ja, të nuk mund ta them, sepse ne jemi 9 fëmijë, 7 motra dhe 2 vëllezër, dhe shumë shkursh në Shkodër ne na njeh si motrat Agolli, që kena marrë pjesë në për festivale të ndryshme që janë zhvilluar në Shkodër, dhe nga 9 fëmijët, 5 jena mësuesa. Ju thatë që keni filluar shkollën fillimisht në Prenk Jakova, në shkollën artistike të Shkodrës, po përse zgjedhja për të qenë një mësuese dhe jo një artiste, apo ishte një inspirim nga prindërit? Ne gjyshi sidomos, duke qenë edhe vetaj mësues, se baba nuk ishte mësues, dhe se i cilin prej nesh, nga i pari, dhe me thanë vllai që ishte Genci, dhe deri tek fëmia i 9 i fundit, na e ka kultivu dhe me thënë dëshirin për artin. Pavarësisht thoshte gjithmonë se çfarë do të bëheni në jetë, mësues, mjek, inxhinier, ekonomist, çado që të bëheni, të keni një kulturë muzikore. Ky ka qenë qëllimi i tij. Dhe unë isha për violinë, motra e madhe ishte në atë kohë bëshin edhe kurse private, në piano, vllai i madh në fizarmonik, tjetra përsëri në violin, pra të gjithë ishim të angazhuar dhe thoshte gjithmonë, të paktën në shoqëri të merrni pjesë edhe ju, të dini se, më thonë, të merrni pjesë në një ambient jetën social kulturore. Edhe ju ta tregoni veten.
pavarësisht se çfarë do të bëni, nuk është të thonë se do të bëni muzikant. Profesoresh, ju po thoni 9 fëmijë të gjithë për t'u arsimuar. Besoj se nuk kanë qenë kohë të lehta për prindërit tuaj. Si kujtoni sepse të arsimosh 9 fëmijë dhe të nxjerrësh të themi edhe ti ushqesh me dije, por edhe me aspekte kulturore nuk ke qenë diçka e lehtë. Lehtë nuk ka qenë për prindërit tanë, por që ajo dëshira e madhe, domethënë sepse vinim nga një familje intelektualësh, një familje që kishte rrezatuar gjithmonë arsim, kulturë me brezat tanë. Kështu që nuk ishte se si të mos dilnim ne të pashkollum. Në një mënyrë një tjetër, domethënë, unë më biles në shkollën e mesme, pasi marrova shkollën e mesme në 72-shin, mora maturën, fillova punën në bazë të Kastratit, u emnova mësuese. Por universitetin e vazhdova me korrespondencë. Pra ishin këto mundësi, të cilat të jepesh një mundësi që të vazhdoje shkollën, pra jo rregullisht të shkojë çdo ditë në shkollë, por me korrespondencë kam marrua edhe unë. Ju, siç po e përmendni, keni kaluar jo kohë të lehta duke dhënë mësim në zona malore, në zona në distancë nga qyteti i Shkodrës. Si ka qenë aso kohë, duke qenë se sot pretendimet e secilës mësuese që mbaron shkollimin për mësuesi dëshiron që të emërohet në qytet. Atëherë ishte e thënë që të... Keni shumë të drejtë, sa që biles më bën nganjëherë për shtypje. Në 1972-shin, kur marrova maturën, me emnun në bazë të Kastratit. Në atë kohë ne flinim atje dhe vinim në Shkodër një herë në javë. Ishin shtëpitë e mësuesave, ku me shoqe kolektivin e mësuesave, secili kishin dhomat e veta. Kishte edhe familjarë, ku kishin lind fëmijët e tyre atje. Pra nuk është si sot që bajza Kastratit shkon e vjen për një orë. Pra që nuk diskutohet, mësuesat shkojnë, vinë, kthehen në shtëpinë e tyre. Kurse më e bukur ishte, më e bukur edhe më e trishtueshmja, domethënë në për kohën, por që ne në atë kohë nuk na bante shumë përshtypje sepse e kishim mendjen e mbledhur, që sapo mbaroje shkollën, u ditë që ti do të shkosh, do të shërbesh aty ku të çojnë. Domethënë ku të emnojnë. Unë isha e fejume. Dhe unë emnohem në bazë të Kastratit, im shoq në Firs. Pra diametralisht të kundërt. Për të arritur te bashkëshorti, ju e keni patur shok jete, por edhe në profesion, duke qenë se keni ndarë të njëjtin profesion. Si ka qenë njohja juaj dhe jeni njohur si koleg apo ka qenë një njohje më hershme? Jam feju shumë e re. Domethënë marrimin e vitit 3 të shkollës pedagogjike, pa bash 17 vjeç. Dhe sa po marrova maturën, domethënë këto emnime që ju thash, por po kthehem përsëri aty ku e lam, ne kena pas si familje, dy familjet kena pas njohje. Dhe një farë krushqie mes vetes. Kështu që mu ka ardhur vjerri dhe më ka kërku dorën. Aprovuat me një herë apo? Ja, ishte njohje, pak më, domethënë avash, por që domethënë ne njiheshim si familje dhe nuk ishte nevoja të pyesnim shumë, të sorollateshim shumë, kështu që me një herë u kry. Jeni fejuar në moshë shumë të re, thatë dhe vetë, është ky rekomandimi që e jepni të rinjve të sotëm, apo kohët kanë ndryshuar? Kohët kanë ndryshuar, nuk mund të them. Nga një herë, unë nuk jam e pëllume që jam feju e re. Sepse është një fjallë e popullit, ai që qohet heret dhe martohet heret, ka jetën pare, i merr punë të marë. Edhe mu me të vërtet më kanë ardhur punë të marë, me të thënë drejten. Sepse secili normalisht flet nga eksperienca jetuar dhe kjo është eksperienca. Nuk kam pa në një që të rikthehemi tek biseda. Në momentin që ju ishit të fejuar, u nda në disi botët tuaja profesionale, njëri në Fiers, tjetri në Bajs të Kastratit. Sa vështirë ishte kjo për ju? Për ju dhe për të fejuar, normalisht si takoheshit? Takimet, kena shkëmbyr shumë letra, kurse kohë e letrave, sa që nga një herë kujtoj me nostalgji se ka kënë kohë e bukur. Ato letra sikur nuk shkruen ma. Telefoni i rrallë, sepse jo shumë kush kishte telefon, do të shkojnë post, do të
kishte peripecinat e veta, por ardhjet e ma të shpeshta të fejumit, dhe më thane, nxite që të vinte ma shpesh. Këto ishin, dhe më thane, ato vështirësi, por edhe ato kishin bukurinë e vetë. Normalisht. Edhe ato kishin bukurinë e vetë. Këto gjëra sot duken disi të pa kuptimta, sepse jo se kanë kaluar shumë vite, po sepse mënyra teknologjia ka zhvilluar dhe komunikimin. Megjithatë, si e kujtoni ditën tuaj të parë si mësuese, sepse është një imazh që fotografohet në mendje, të themi. Ishte një gjë që mu e mënimi në bazë të Kastratit më jepet si mësuese e biologjisë. Unë kisha marru pedagogjike, pra isha bagati të nisja punën si mësuese e ciklit ult. Në atë moment meta e shtangun, se si ka mundësi, unë nuk jam e përgatitur për biologji. Gjyshi më thotë, pse ke me kaq merak, thotë, qa ke do të nimoj unë, thotë, sepse gjyshi ka qenë mësuesi i shkencave të natyrës dhe biologjisë, anatomisë, me thënë me këta lana shmarë, do të nimoj unë, thotë, nuk ka gjë, thotë, shka. Po si do të shkoj unë, ne e kënej, shkova u paraqita në atë këshillin e fshatit, ishte kryetari i këshillit, u detyru vjehri, ka punu shofer, edhe i njifte atë zonë, edhe vjen e takohet, i thot, aman, me thonë, vajza e ka të vështirë, thot, nuk ka marru për biologji, si do t'a japë. Po ne për biologji kena nevojë, thot, këte, kështu që s'kena vend. Me disa të lutuna pak me atë kryetarin, u baj mujtun që unë të filloj dhe kam fillu me klasën e 3, si sot e kujtoj, në shkollën e Bajzës. Përjetimet? Përjetimet kanë qenë edhe pak të çuditshme sepse ditën e parë të shkollës unë kam pas kontroll nga seksioni i arsimit. Inspektori i seksionit arsimit më vjen kontroll. Unë shtangem, mund ta imagjinosh një mësuese e re, sapo kishte dalë, 18 vjeçe. Kontrollet e asaj kohe. Kontrolli i parë, drejtorin fundbankave me inspektorin e arsimit, si sot e kujtoj, në orën e matematikës. Sa më mbeti një problem, në fund, dhe me thanë, kisha përgati ditarin gjitha, për problema e fundit, nga emocionet që kisha, nuk arrita ta përfunoja. Edhe e mora këtë vrejtje. Pra, këtë nuk e arres njëherë. Megjithatë, nga ajo vrejtje në një shkëlqim, të themi në anën e mësimdhënies dhe në aspektin e karrierës suaj. Megjithatë, ju po flitni për periudhën e komunizmit, por ka patur në karrierën tuaj një periudhë, si për të gjithë shqiptarët, një periudhë tranzicioni ku ndërruan sistemet. Si e keni përjetuar ju dhe bashkëshorti juaj këtë periudhë, sepse ka patur edhe një emigrim të shkodranëve, të shqiptarëve, dhe shumë prej tyre kanë menduar, intelektual të kohës, ka patur një eksod të trurit, të themi, dhe kanë menduar të braktisin vendin për një të ardhme më të mirë. Si i kujtoni ato periudha? Unë të se po kthehem prapë në 73-shin, ne u martuam. Dhe Rushdin e sollën në Shkodër, edhe u emnu në shkollën mjekësore, si mësues fizike, se kishte marru për fizikë. Unë meta pa punë. Nuk shkova më në Bajzë Kastratit, s'kishte kuptim, e martume, të vija një herë njavë, më thanë ishte e pa mujtun, kështu që unë më ka shku në 9 vite si mësuese zëvendësuese. Pra e pa punë, që mrenda këtyre 9 viteve, unë po u mlodhëm, po t'i mlidhnim gjitha ato ditë sa kam punu, bashin 5 vjetë. Pra njëherë në një shkollë, njëherë në një tjetër, gjithmonë bëj fjalë në për fshatra. Jug, veri, linje, prendim, qa kanë fshatrat e Shkodrës, unë i kam shetit. 2 muj, 3 dit, 5 dit, 3 muj, dhe me thanë, raporta mjekësore zëvendësoja. U bana me fëmijë, lindën 2 djemtë. Në 82-shin, më kanë dhënë emnimin definitiv si mësuese në Bushat. Aty, unë kam fillu mësuese për smarin, kur i thojnë asaj fjalës, më thanë që u emnova mësuese dhe aty punova për 7 vite me radhë në Bushat. Në 89-ën, pra mas 17 viteve që jam sjell fshatrave të Shkodrës, jam emnu në qytet, në shkollën 7 nënori që sot quhet Ismail Qemali.
me frigën se si do të vinë qytet, unë në katon, a do t'i përgjigjem kërkesave qytetit, se më duke si kur këtu se qa do të bahej në qytet, se qa bahej. Edhe nuk e harroj kur, inspektori i seksionit arsimit, Basriga Runja, më tha mun, po mirë, ajo shkollë ushtrimore, aty ushtrojnë ato praktikat pedagogjike të ciklit të universitetit, si do t'a përballoj unë, a jam gjendje. Më tha, ti tha, aty do të shkosh. Mos kujto, tha, se ato mësues që janë aty, tha, bajnë aeroplana. Pra, janë në ligjerat të drejt, fjalët e tia. Ti tha, aty do të shkosh. Aty e ke vendin. Nisa punën aty. Dhe nuk ishte një vendim i gabuar? Ja. Aty me të vërtet kam pas sukses të plot. Dhe më thanë, jo se kam punu ma shumë se kam punu në fshat. Të njëjtën punë kam ba si në fshat, si në qytet. Pra atë devotshmëri me fëmijë, më thanë, atë përkushtim të nxancave si që kam pas në fshat, e kam pas edhe në qytet. E njëjta lloj pune. Ju keni një specifik ndryshe nga mësuesit e tjerë, sepse jepni mësim fillores dhe është pikërisht aty zanafilla e dashurisë që kanë fëmijët për librin, për diturinë, për studimin. Sa ju ka ndikuar kjo lidhje juaj me fëmijët në një frymëzim apo në një motivacion personal për t'i dhënë dija atyre? Unë ju thash që kam pas marrë edhe me korrespondencë dhe histori gjeografi, por nuk e kam ushtru. Unë gjithmonë kam thënë, si kur të lini për herë të dytë, unë prapë mësuese e ciklit ult do të basha. Sepse gjithmonë më zhduk vetja në klasë, zot i klasës, më thanë, gjithë shka me dhanë për ato fëmijë, jo vetëm si më dhanëse, por edhe si edukatore. Sepse gjithmonë këtu te shkolla Ismail Qemali, shpesh herë nxënësit e mi i dallonin. Në pushim të madh kur dilnin me lujt. Grupe, vajzat krah për krah shetisnin. Edhe shpesh herë mësuese të ciklit nalt të shkollës më thoshin minerv dallohen nxënësit tuaja. Edhe me të vërtetë mbahej zemra mal. Po të mi bërtiste kush në një nxënësit tim, në bord shkollë, si tërhiqte vrejtje edhe në një mësuese, nuk e di pse unë atarohesha. Tamën sepse ato bëshin si fëmijët e mi. Këtë një i kam provu gjithmonë me ta. Thosha gjithmonë, hajde më thoni mu, qa ka ba ky fëmijë? Qa ju bani? Si veproj? Do me thonë, mund kishte vepru keq në një shoku, të në një shoqës, por nuk e di, unë jam afeksionu shumë me nxënësit e mi. Po shkputja pas 4 vitesh është gjithmonë një moment ndoshta emocionues, duke qenë se do I dorëzosh ato fëmijë. Shumë emocionues. Po të shihen kartolinat, urimet për vitin e ri, për 7 marsin. Çfarë të them unë, kam për shembull po të përmendim Elona Sytarin, është drejtore në medrezën e vajzave në Shkodër. Po. A ka vit që Elona nuk do të vinë te dera edhe do të sjellë një lule. Po a ka kënaqësi më të madhe për mua? Unë sot jam ba muçi 64 vjeç tani në mars. Pra janë ba 46 vite punë, llogarit 72. Do më thënë, nxënësit e juaj sot janë baballar? Pra sot janë baballar, janë ba me fëmijë, pra janë në profesione nga matë në yshmet, qojnë i kena jashtë shtetit, nga Amerika. Vjetë biles më patu një mesazh shumë të bukur, një nxënës Igli Alivoda, ka kënë gjenin matematik, një djali mrekullueshëm. Kena pas nxënës këtu në shkollën private. Edhe ai vazhdon për matematik në Amerikë. Edhe më shkrute, urote 7 marsin, mësuese Minervë nuk të harroj ty, ato shkronjat e para që I mësova prej teje, çdo gjë që I mësova prej teje. Më pastaj urote profesor Zhdinë, se kështu e thrisnin profesor Zhdia. Ato orët
e tepër ta thotet fizikës që ti na i baje ne, thot, që ne nga njëherë edhe mërziteshim, por sot thot ato ne na kanë vlejt aq shumë. Pra, afeksioni me fëmijët është i madh. Vetëm ai që e provon. Ti kthehemi edhe një herë temës së emigracionit, nuk e kishin menduar asnjëherë se çfarë që të largoheni nga vendi, kontributet? As më ka shku mendja. Unë e kujtoj vitin e mrapsht 97, kur unë jam detyruar me marrë nxënësit, unë ullën shkollat, unë kam marrë nxënësit në shtëpi, kam hap tavolina 2000 që i kena thënë në atë kohë hapshin 2 kratë, edhe kam bë mësim. Më kujtohet prind, i sillnin te dera, nuk e harroj kur profesor Mendu Dërgutin, kisha mesen, vajzën e të vllajt, në atë vit nxënëse e mirë jonën, edhe mi sillte te dera, edhe vinin i merrnin te dera. Pra, mësuesi sakrifikon. Edhe unë kujtoj gjithmonë një thanje të gjyshit tim. Kur e mnun në bajs të kastratit, unë se si u përlota. Mu duk sikur shoqja jeme ashtë e mnun në vrak, po mu pse më qun atje. Mu duk të larg, se për kohën ishte shumë larg. Se hypqim në Shkoda, me musha ma, dhe me thënë kushtet ma të fështira, u bate udhtimi. Edhe gjyshi im më tha, asgjë nuk gjen, atje do të shkosh. Edhe ato fëmijë kanë nevojë për mësim. Unë, thote, kujtote internimin e tij në periudhën e Ahmet Zogut, të Mretnis, sepse ka qenë me binje tjera, jo pro mretit, po ishte fanolist, ashti se s'po i him aty në punëve, por ashtë internu me grua e me fëmijë, se ka pas vetëm nënën teme, te uten, pra që edhe sot shkolla ma nënin te uta, edhe kam hap, thot, në oborin e kishës të kastratit, thot, unë kam hap shkollën, kam ledh fëmijët e katullit kastratit e kam bë mësim. Pra ndaj asgjë, çdo e keq që thot e ka një të mirë mrapa. A është mësimdhënia pas këtyre fjalëve, a është mësimdhënia shpeshherë një mision që njeriu do ta ketë dhe jo vetëm një profesion? A është shumë e nevojshme në ditët tona të kthehet në një mision? Kaq është sa mendja nuk ta merr, bile s'ka kaq shumë nevojë sa nuk do të mjaftonin orë tona me diskutu për këtë problem. Në këto kushte duhet shumë edhe unë do t'i baja thirrje gjithë pedagogëve të universitetit, të shkollave profesionale, kudo, të mesme dhe të nalta. Të paktën këto që i përgatisin mësuesat e ardhshëm. Sepse ne mësuesat kam pas një shprehje të bukur për një njeriu që nuk jeton më, ju mësuesat i veni minat me sahat vendit. Pra, na përgatisim të ardhmen e kombit. Kështu që kaq rëndësi duhet me i dhënë arsimit, sa s'ka. Ju jeni iniciatorë së bashku me bashkëshortin për të hapur të parën shkollë private në vitet e demokracisë. Si erdhi kjo iniciativë guximtare, duhet thënë për kohën? Shumë guximtare, bile sa që shumë shoqet mia të shkolla Ismail Qemali atë vit më thanë, si e merr guximin, do të lesh rrogën e shtetit, një rrogë, ku e din ti se si do të ecë? Dështimin asnjëherë se kam menduar. E di pse? Sepse unë në shkollën Ismail Qemali, sepse po duket nganjëherë sikur do më shit edhe mend. Por vetëm drejtuesit e asaj shkolle e din mirë se kur unë merrja klasën e parë, ishte një dynje e jashtëzakonshme. Duhej të futej mik tek drejtori, tek nëndrejtori, tek të afërmit e mi, motra, vëllezër, aman me ma marrë fëmijën klasën e parë Minerva. Bashin 42 nxënës, 45 nxënës që unë kam punu për 10 vite rresht që kam punu në atë shkollë. Në 80 e nana dhe në 90 e nane që kam hap shkollën private. Në 98-ën, unë kisha klasë të parë. Dhe më gërset dera, para se të fillonte dita parë e shkollës,
shumë prind, shkodran, pedagog, njështë ndryshëm, intelektual, të gjithë njështë njohun, që sportime i përmend, se sa është nevoja. Ndark, drejk, nuk s'pushot e dera. Më ka thënë drejtori që nëse merr Minerva për sipër, ta marrin djalin ose vajzën. Unë i thosha, ku ti qaj? Me sa nxënës do të bëj mësim? A kuptoni se me 3 nxënës në bank nuk bëhet mësim? Po aman vetëm ti na i merr. U hap shkolla e parë në 97 është hap në Tiranë, udha e shkronjave. Unë gjithmonë ëndrren për shkollën private e kisha, por këte ma dha këte spunta, dhe më thënë, që pse mos të hapi edhe unë. Me gjithë këto kërkesa, pse mos të hapi. Si unë, si Rushdia, e më shaq, ishim mësusa me eksperiencë, mësusa që kërkoheshim, atëherë pse mos të punonim edhe ne, si thojnë, për veten tonë. Kështu që duke pas edhe atë ëndrren gjithmonë, si që thash, gjyshi, Recep Dizdari, në 1930 ka hap kolegjin e parë privat në Tiranë. Pra për shkolla e parë private që ja hap në Tiranë nga një individ, dhe i ka vu emrin e vajzës vetë Teuta. Gjithmonë përfaqësonte edhe mretneshën Teut, pra ka një simbolik, dhe me thënë edhe kjo. Aja të vajzë vetme, kjo është nana, me emrin Teuta, që kena dhe këtu në shkollë. Dhe kështu, unë mora programin e ti. Ky është kolegji privat Teuta, në 1930, nërsa është pak e artë, por ky është dokument original, ku ka gjithë programin. Kjo është dokument kujtese. Kujtese, ku unë të gjithë, dhe më thanë, programin se si duhet hapet një shkollë, çfarë kushtesh duhet plotësoj, këshilla prindve, këshilla nxënësave, të gjitha, pra që në 2030 është aq aktual, sa nuk ta merr mendja. Pra kush e ka lexu është habit. Pra unë duke unë shtet, edhe në këto dokumenta të gjyshit, edhe këte ëndër gjithmonë e kisha. Pra që një guri i themelit ishte këto. Këto ishte. Dhe pastaj? Kështu që kërkesat e shumta të thash për klasën e parë, atëherë unë i kam thënë një prindit në derën e shtëpisë. Si kur unë të hapi shkollë private, i sillni fëmijët tek unë, aman veç hape. Nuk kam dashur fjalë tjetër. Ky është ai guximi që kam marrë. Kam ba dokumentat për licencë. Gjetët bashkëpunimin dhe dakordsinë e bashkëshortit, të themi, sepse edhe kjo është një pjesë e rëndësishme. E kishte pak me ndroje. E kishte pak me ndroje. Por kam pas përkrahjen e vjehrit shumë. Fillo, thote. Dhe u mor licenca, dhe më thanë të gjitha me njerë, mrena vitit, dhe më thanë u desh një vit, derisa u plotësu gjithë dokumentacioni që duhej për hapje në një shkolle, dhe shkollën e kena hap në dhomën e shtëpisë. Pra, nuk ka qenë kjo ndërtesë. Normalisht. E kam hap me 18 nxënës. Cilët ishin këto nxënës? Thash klasën e parë, në 98-ën, unë e kisha në të Ismail Qemali. Ato nxënës, jo të gjithë, sepse nuk e kishin mundësi, ka qenë një tarif shumë modeste, edhe nuk është gjë për mos me thënë, me 14.000 lekë në muaj. Dhe në ato nxënës, 18 prej tyre më noqen. Kështu që unë për hatrin e tyre në shkollën e kam hap me klasën e dytë fillore, jo me klasën e parë. Pastaj hap pas hapi, na kena fillu duke hap nga një klasë. Nuk kena qenë gjendje, sepse ishim 2 mësues, me kursimet me rrogat tona të 2 mësuesave, kena ble 10 bankat e para. Pra, si ai tregtari që e fillon me qimçakeza, me disa të vogël, edhe arrin.
Këtu jena sot pra që kena hinë vitin e 19, pra në 99 u hap shkolla. Këtë vjet është viti 19, pra në 2019 mba 20 vite të kësaj shkolle. Jeni penduar për këtë iniciativë? Asnjëherë. Asnjëherë kam kënë njeriu më i lumtur. Të kthehemi tek Minerva si nënë. Ju jeni nënë e lumtur e 2 djemve, megjithatë si e kujtoni momentin e ardhjes së tyre në jetë, vështirësitë në vite të themi të trazuara të Shqipërisë, djemt tuaj kanë patur adoleshencën, sigurisht edhe ne të pa gjumë dhe meraku i një nëne. Megjithatë, cilat kanë qenë përjetimet në vite me 2 djemt tuaj? 2 djemt e mi. I madhi ka lind në 75 në Learti, në 78 në Ormiri. Edhe për çudi, të më thanë, koincidencë, të kim shë që janë shtëpi djemsh, 4 vllazën pa motër. Megjithatë si shqiptar, gjithmonë gëzoheshin kur lindin djem. Si vjehra, gëzim i madh, sepse edhe Ruzhia është djali i madh i shtëpisë. Edhe ato kanë jetuar me ne. Një gjanë vite keq, kur ishin të vegjël, ju thash që unë 9 vjetë zërënësuse, më duhej shpesh herë, kur fillon të punë, kur shkoj me kërku punë në seksion të arsimit, kur i pyeste ku është mami, ka shku në komitet. Pra e kanë përjetu ato 9 vite. Keq këto, ato 9 vite të papunësisë, theme. Edhe kjo nuk vite mirë. Megjithatë, kena kënë të përkushtuar. Jena përkushtu aty në vetëm me mësu. Sepse na duke që vetëm shkolla do t'i baj njerëz, do t'i nërisim. Dhe me të vërtet nuk na ka shku më në i poshtë. Ruzhdia ka pas anër me u bë mjek. Dhe atë anër që nuk l'është realizu, sepse atëherë të drejtën e studimit të diktonin të tjerë dhe jo dëshira jote. Ka qenë nxënës i shkëlqyshëm. Ja i njektoj të birit edhe thotë do të bëhet mjek se s'ban. Më thonë, kështu që ai e mori atë rrugë, dhe më thonë që mjek edhe s'ka tjetër profesion. Kështu që ai me të vërtet është një mjek sot i suksesshëm, por është edhe pedagog. Dhe më thënë, ne ka kultivuar edhe traditën e familjes për mësimdhënien. Vjen mirë që si djali edhe nusja janë të 2 pedagog, kanë marrë shkëlqyshëm, ja them me shumë krenari. Biles këte krenari nga njëherë kur ishim të ri, kur prind tonë ndoshta livdoheshin me ne, nuk na vinte mirë se pse. Por që i vika mosha, edhe tash ja besoj atyne, që me të vërtet prindi krenohet me fëmijën. Ose edhe mund të rëpnohet, janë 2 anë të kundërta. Por ai sot është me të vërtet një pedagog i suksesshëm. Kur në gjej studentat e ti që krenojnë, livdohen, dhe më thanë, me mësimdhënien e ti, mbahet qefi. Edhe thamë, me të vërtet geni vazhdan. Kurse ai ka 3 fëmijë, ka 2 djemë e një vajzë. Kurse Ormiri u bë dentist. Edhe ky qysh në shkollë të mesme, unë do të bëhem dentist. E kishte anër. Ka pas një dorë bëjagi të mirë, edhe me të vërtet edhe ky është në dentistat e mirë, në Shkodër që njifen. Ju mungon një vajzë? Se gjithmonë... Një vajzë, mund themi mungon, po adin si të bëjnë nuset si vajza. Biles unë kam Auroren, nga që aja është brune, me kachurela, shumë kush kujton se a vajza jeme. Që edhe kameramani ju më tha vajza, po nuk është vajza, është nusja. Edhe kudo që shkojnë, biles qeshen, tanë ma marrin për vajzë. Mesat, Ormiri ka 2 vajza, e një djalë. Kjo e vogla është 2 vjeqe, edhe kush e shef, si gjyshja vetë si Minerva, kretë, kështu me kachurela, rumullake. Pra, unë knaqem sot me ta. S'ka knaqësi ma të madhe se kur bësh gjyshe. është knajqësia ma madhe, veç kur ai që e provon. Është knajqësia dhe ti mësosh? Ato dije që ju ke dhënë fëmijëve në vitet ja japësh nipave dhe mbesave, i rrim mbi kokë si mësuese apo me nipat ndryshon puna me nxënësit? Ndryshon biles nganjëherë djali i Ormirit, është në klasën e 4, Omari, mësimet i bën me mua. E sa nganjëherë jem edhe e lodhun.
kam si s'mu hoqen kur. U plaka, vazhdoj, pa pushim. Po me gjithate prap të tërhek. Edhe nga njërë thot, ha më nanë se bëllë, se u lodhe edhe ti me mu, ose më thonë mundohet me u shmang nga njërë, se këto fëmijët e sodit janë më të vështirë. Po, normal. E sidomos me gjysha, ata mundohet me deviju i fije, se nënë se babë i rrini fije ma, kanë më autoritet të në përgdhelen ma shumë, kështu që edhe përfitojnë. Normalisht. Ju thatë që keni qenë mësuese, por në pozicionin në shkollën private keni patur një rol drejtues, të themi, bashkë me bashkëshortin. Sa ndryshon kjo, sepse sigurisht që duhet hyrë edhe menaxhimi të burimeve njerëzore, menaxhimi të financave, sa ka ndryshuar këndvështrimin tuaj? Unë përsa i përket financave, nuk du me ditë asgjë. Me ata është marrë gjithmonë im shaq. Sa që unë gjithmonë qysh se hapa shkollën, i thash që unë du me realizu ëndrrën teme, me ba mësim ashtu si më pëlqen mu, pa ma diktu kërkush. Me këta punë tjera, me ruvet. Kështu që ja kam lënë dorë, por kam pas një dorë shumë të fortë, sepse nuk ashtë kollaj me drejtu shkollën, edhe me u marrë me tanë biznesin. Kështu që unë jam përkushtu mësimit, pra anës pedagogjike. Kam kënë një drejtuse, do me thanë, e anës pedagogjike, metodike të shkollës. Por, gjithmonë kur kam punësu mësuset që kanë ardhur me punu me mu, i kam thanë, mos me mendoni si një drejtoresh pedante, që kontrollon orarin, kontrollon ditarin, kontrollon, do me thanë, hyrjet, daljet në orën e mësimit, me thanë, por duhet ta fiksoni që ne jena një grup, një kolektiv mësuesish, që do t'i përkushtohena një këtyne fëmijëve, një këtyne nxënësve, që kur të dalin prej kësaj dere, ne t'jena të nërume, me thanë të thojnë që ne marrun shkollën të uta. Ky ka qenë pikë synimi. Pra, ne kena qenë një grup shoksh e shoqesh, të mira, i kam përzgjedh, me thënë drejten, edhe i përshmes, sepse këtu kam pas mësusat më të mirë të Shkodrës. Shokun e Xhelal Kecës, mësus matematike, që sot nuk jeton, por një mësus ideal, Leila Uligen, Natasha Lekën, Jurgjita Shkupen, e plot të tjerë, se s'mund të shpërvim me i përmend tanë, por që mu më kanë nëru. Pra, na kena punu një grupë. Pra, s'ka nej me më shiqu mu me atë synin e drejtoreshës. Kjo ka qenë ai mirë kuptimi që kena pas mes një tjetrit. Ju përmendet mësues veteran, por për t'ju rikthyer misionit e mësimdhënies, sa ndryshojnë mësuesit në breza, të themi mësuesit e viteve të fundit me mësuesit e brezit tuaj, të cilët sot janë në prag të pensionit, të themi. Ndryshon mendësia, ndryshojnë si rezultat i politikave sociale që ushtrohen, apo ndryshojnë edhe tek formimi, të themi? Se janë shumë element që mund të ndërtuar. Shumë arsyna janë. Vjen muji shtator, para se me fillu shkolla, mushet sirtari me dosjet dhe civite mësusave të ri që marrojnë shkollën, kërkojnë punë. Më vjen keq që ja di hallin tanëve, se e kam vujt vetëm i shpatulla. I mirë pres gjithë. Por sot, në dosjet e tyne, unë shoh CV shumë të pasuna. Letra. Ka marru këtë, njoh këto gjumë, këto baj a njënën e tjetër. Por gjithmonë na vjen një pikë pyetje të madhe. Sa jep në praktik, në jetën e përditshme me nxënësa? Mund të jesh ty të marru edhe doktoraturë, po sa i përshtatesh ti fëmisë? Kjo është pikpyetja më e madhe që na e kena të vështirë me bë përzgjedhje e mësuesave. Edhe ky është momenti më i vështirë i joni kur unë du me marrë mësuesa të ri. Kam marrë mësuesa të ri. Se nuk kam punu vite e parë, tash me pensionista, domethënë, por
mësusat vjetër, por që i kam bërë dhe këte, i kam thënë mësusit të ri, eja, 1 vit, kam edhe si mjetë praktikant, të cilët vinë fotonor të mësimit, në gjatë mësimit se si jepet. Pra, sepse unë këteja kërkoj të gjithë atyne që përgatisin, thash mësusat e ri, që ma shumë praktik për mësim dhanje. Marrëdhënia me prindërit e fëmijëve? Marrëdhëniet me prindërit ndryshojnë brezat e prindëve? Ndryshojnë shumë. Ndryshojnë shumë. Sepse jeta ka ardhur aq e vrullshme, sot do të vrapash për me siguru jetesën. Nuk ka me ecë ka dalë. Nuk e ke jetesën të sigurt. Nuk e din ç'a vjen e nesërmja. Mund të kesh një biznes falimenton të nesërmen. Kështu që unë edhe jap të drejtë, por i bëj një thirrje prindve me u kujdes më shumë për fëmijët e tyre. Sepse do të vinë një kohë që këto fëmijë do t'i vejnë një notë ose pozitive ose negative prindët vetë, që nuk janë marrë shumë me ta. Thash koha është shumë e vrullshme, jetesa është shumë e vrullshme, por mendohet që unë flas për shkollë private tashti, thot kam pagu, kam investu për fëmijën qysh se ka lind, e kam çunë kopsht privat, e kam çunë shkollë private, po investoj përsëri dhe ky nuk ma shpërblej. Nuk ma shpërbleu. Atëherë lind pyetja, po ti sa je marrë me te? Kur ke shku në shtëpi, a ke pyet se çka ka mësu? Si është përgatit në takimet me prind? Herë mas here, a ke shku? Ka prind që nuk të vjen në asnjë takim me prind? Se thot ta kam lënë ty në dorë, pa i fëmijë ka nevojë edhe për prindin. Ka nevojë edhe nxënësi mirë i tonë dhjetave, kur vjen takimin me prind, edhe në gjën mësuesin që e livdon. Ja livdon prindit, edhe ai një tjetër kënaqësi. Pra, prindit i tham që t'jetë më i kujdesshëm me fëmijën. Nuk është vetëm me ushqye, me e vesh. Por edukatën edhe kujdesin se sa mëson e fëmijë një kontroll më tepër duhet me tyne. Këtë them unë. Profesorish, në vite figura mësuesit duket sikur është në një kolaps, të themi, ka një dekadencë figura e mësuesit, duke qenë se shpesh zhvlerësohet, shpesh ka humbur ato ekuilibrat e vet. Ju si e shihni, e pranoni këtë realitet apo? E pranoj këtë realitet sepse shofi mendim shumë. Edhe denigrimi i mësuesit nga një herë i ka lënë caqet. I ka lënë caqet. Prandaj na duhet me ditë se në çfarë pozitash është vuaj mësues. Se nga një herë nxënësi është më fajtor nxënësi se sa mësuesi. Nuk tham unë. Është një fjalë e urtë që thot pyll pa derra s'ka. Ka edhe mësues të mirë, pozitiv edhe negativ, që nuk e bajnë punën si duhet. Por sot me këta breza është aq e vështirë me punu, sa nuk ju a merr mendja. Unë flas kollaj, sepse është një shkollë e vogël, ku unë kam marrë familje që jam krenare për ta dhe i falenderoj që më kanë besu fëmijët e tyne, sepse shumicën e tyne i kam fëmijët e nxënësave tonë, janë fëmijët e nxënësave të profesor Rushdis, fëmijët e nxënësave të mi, edhe që është krenari të mësosh fëmijët e nxënësave, pra sepse ti kanë besu edhe të kanë vlerësu ty si mësuese, edhe profesorin si mësuesin e tyne, por me që në linë vesht e që në shofin syt, është me të vërtet një kohë kaq e vështirë me kenë mësues, sa s'ka. A ka një recet mësuesi? Receta s'ka. Suksesi? Receta s'ka, por mësuesi thash duhet, ku ai që e mendon me u bë mësues, duhet i mendoj tana vështirësitë. Në radhë parë ti dedikohet mirë profesionit, ti përkushtohet aq fort, e të shkoj një përgatitun që para nxënësit, a i tjetë simbol, si i thojnë për te, i një shembulli në edukat, mirësjellje, në përgatitjen qyshta editarit, çdo gjë, dhe më thonë, e duhet jetë model. Nuk duhet me pritu mësuesi, edhe në qoftë se e shef letren, unë gjithmonë e kam pas këte, zakon.
për me u bë shembull për fëmin, e ka hedh një letër në tokë. Te banka ti, pa e marrë unë mësuse. Pra i kam dhënë me kuptu që një atë letër mos e hedh aty, po çaj te koshi. Pra gjithmonë ti je shembull për model për fëmin. Siç kanë kënë mësusat tonë për fëmin. Nuk është të thonë me bërtit, me ushtru dhuna kuptohet që s'duhet të ekzistoj, por ke forma e mënyra nga matë në ryshmet, që ti fëmin me e ba për vedi, aj me dasht, edhe me drasht, i thojnë, se tonë në shodër, pra edhe autoritetin. Por kur ti t'jesh i sinqert me te, ti jesh model për te, aj ka me dasht, edhe ka me t'kujtu shumë vite mrapa, kur s'ka me t'harru. Si nuk harroj mësusen teme, plasë parë, gjithmonë, ose mësusat tjere. Kur do thoni mjaft? Atë thuj, kur do thohet mjaft? Kur do thoni mjaft? Një mesazh që mora sot prej një nxanësi thot, mësuese më duket thot, ti ke rinit përjetshme, më ba qefi. Unë sot për sot thash, me 24 mars mushi 64, nuk është marrë me e thonë, nuk krenohem. Shnedi më ka majtë, nuk vuj nga asgja, jam për mashallah kur thohet se i thonë. Si unë si jem shëq. Që është më rëndësishme. Kja është e rëndësishme. Vullneti për punë nuk në mungën. Nuk mund të them, unë jam letësu me orë mësimi. Nuk kam norë më të plotë. Mësimore si që kanë mësusat e tjerë. Kuptohet sepse merrem me punë tjera, kontrollet e këto me fëmijët e njërin në tjetrën, por them se asun nuk mund t'i vej një kufi vetes. Vetëm kam një gjithmonë të nusën e dytë të Ormirit, që jeton edhe në Shkodër, se djali madh jeton në Tiranë. Unë pata insistu, se edhe këte nuse e kena marrë 3, e ka marrë si vedin, është pe ju e re. Edhe kur ishte puna me zgjedh degën në universitet, Ormiri thoshte ta bajmë dentiste, sepse punojnë bashkë. Jo, i tham unë gjithë këte investim që i kena ba, gjithë këte mund, ku i do në me alan. Pra, ti futet arsimit, sepse arsimi edhe për femnën është zanati ma i bukur, profesioni ma i bukur. Që që unë kam kene që kam insistu. Që që tham nesër Aurora e ka të shtrume. Dhe se me vazhdu punën, asë gjatë tjetër si mundën. Po për brezat e arshëm, për një prej të tuaj, dëshironi të vazhdojnë si mëdhenjen si pas dëshirave tuaj, apo të ndjekin rrugën e prindërve? Për vajzat pa, për djemt ja. Djemt janë tek mjekësia, besoj. Për djemt ja. Jemi në ditët të themi të 7-8 marsit, cili është urimi juaj për mësuesit të Shkodrës? Urimi, këshilla, motivimi, diçka që një mesazh ju doni të përcjellni? Gjithve, në radhë parë, respektoni veten tuaj. Duke respektu veten, do t'ju respektojnë nxanësit edhe prindët, gjithë të tjerët. Për shumë vjetë e gëzuar festën e mësuesit, edhe gjithë grave, edhe festën e gruas 8 marsi. Minerva Bërdica është pa asnjë dyshim shembull dhe model i një mësuese jetë denjë, e cila nxënësin e ka trajtuar si fëmijën e vet, duke sakrifikuar nga vetja për kultivimin e dijes tek gjeneratat e së ardhmes.